Okej, sot ne kemi temën vetëvlerësimi, është pjesa e parë, se pjesën e dytë dhe tretë do ta bëjmë në të ardhmen, në muajt e ardhshëm, po kjo do të thotë që vetëvlerësimi, pra pjesa e parë do thotë që nuk do t'i themi të gjitha për vetëvlerësimin sot, po do ta themi gjërat baza dhe kryesore për vetëvlerësimin. Besoj është një temë shumë të bukur, shumë interesante. Unë jam i pasionuar për këtë temë, kam marrë në 2 certifikata për trajnimin për këtë temë, personalisht vetë, në para 23 vitesh, dhe jam përfaqësuesi vetëm të Këshillit Ndërkombëtar për vetëvlerësimin në botë, pra në Shqipëri, dhe më pëlqen shumë kjo temë, sepse besoj që këtu çalojmë pakës dhe këtu është rrënja për të zgjidhur problemet që ne kemi me veten, me nxënësit, me prindrit, me gjithë shoqërinë. Por okej, ne ta nisim përpara se flasim se si deformohet vetëvlerësimi, le të kuptojmë se çfarë është dhe çfarë nuk është vetëvlerësimi. Vetëvlerësimi nuk është zhurma e madhe e të qenit më i miri, por qetësia e brendshme e të qenit i mjaftueshëm. Vetëvlerësimi është aftësia për të parë veten tënde me vërtetësi dhe ndeshmëri, duke pranuar pra dritën dhe hijet tona. Pa pasur nevojë për miratimin e vazhdueshëm të botës, apo për të ulur të tjerët. Ndërsa narcisizmi ushqehet nga admirimi i jashtëm, vetëvlerësimi ushqehet nga pranimi i brendshëm. Ne nuk kemi nevojë për të ulur të tjerët. Por le të flasim për deformimin e vetëvlerësimit që është narcisizmi, pakës. Narcisizmi formohet kështu. Dhe jo gjithmonë fillon siç mendojnë njerëzit. Jo. Një person nuk fillon ti pare narcises thjesht sepse është dashur shumë. Ky është një nga gabimet më të mëdha. Problemi nuk është dashuria. Problemi është kur dashuria nuk mëson kufi, empati, tolerim të frustrimit, përgjegjësi, riparim, rregullim emocional. Pra problemi nuk është dashuria. Problemi nuk është që ne njerëzit bëhen narcis sepse i kemi dashur jashtëzakonisht shumë. Jo. Problemi është që ne japim dashuri pa këto. Ku ka dashuria ka mungesë kufish, kur nuk mësohet empatia, nuk mësohet përgjegjësia, kur nuk riparohen emocionet. Në kjo sepse gjithashtu ka dhe një identitet të brisht. Në narcisizmi identiteti i brisht ka nevojë të mbrohet për të mos u ndjerë i pamjaftueshëm. Te narcisizmi kjo është që ti fillon të mbrosh veten tënde, egon tënde, se po dihesh i sulmuar. Edhe gjë, por ka fëmijë që rriten në 2 mënyra. Ka fëmijë që rriten të fryrë, ka dhe fëmijë që rriten emocionalisht bosh. Fëmija i fryrë, dhe kjo foto e shpjegon shumë bukur, vetëm të shikoni këtë foto dhe ta shikoni me vëmendje në këtë foto dhe të reflektoni pakës, do ta kuptoni që kjo foto tregon gjithçka. Që ka disa fëmijë që janë rritur të fryrë. Këtij fëmijët i është mësuar drejt për drejt ose tërthorazi se ishte më i veçantë se të tjerët. Se nuk duhej të humbiste. Se nuk duhej të zhgënjehej. Se askush nuk mund ta korrigjonte. Se nëse diçka shkon keq, faji është i dikujt tjetër. Se vlera e tij varet nga të qeni më i miri, nga fitimi ose nga admirimi. Kjo nuk krijon vetëvlerësim të shëndetshëm. Kjo krijon pra një identitet të bazuar në superioritet nga jashtë, brishtësi nga brenda,
sepse ky fëmijë del në botë, dhe bota nuk e trajton si një qendër e gjithë tokës dhe e gjithë universit. Ai ndihet i sulmuar, jo i korrigjuar, jo i sfiduar, por i sulmuar. Dhe aty fillon të mbroj egon e tij, sikur po mbron jetën e tij. Dhe ky është një fëmijë që është rritur i fryrë. A kemi ne fëmijë të tillë në klasat tona? A kemi ne fëmijë të tillë në lagjet tona, në qytetet tona, në fshatrat tona? A kemi ne fëmijë të tillë në Shqipërinë tonë, në shqiptarinë tonë? Unë besoj që kemi, që janë rritur të fryrë. Po gjithashtu kemi edhe fëmijë të tjerë që janë emocionalisht bosh. Po ekziston edhe një rrugë tjetër. Fëmia që nuk është parë vërtet. Ai që duhet të sillet gjithmonë si i përsosuri, i perfekti për të marrë dashuri. Ai që ndjente se emocionet e tij shqetësonin. Ai që mësoi se gabimi ishte i rrezikshëm. Ai që u krahasua, u injorua, u turpërua ose u përdor për nevojat emocionale të tjerëve. Ky fëmijë nuk dihet i mjaftueshëm, i mirë. Prandaj krijon një maskë, një version të fortë, të ftohtë, superior, kontrollues, të përsosur. Jo sepse ka vetvlerësim të shëndetshëm, por sepse nuk përballon dot turpin e brendshëm. A kemi ne fëmijë që janë të tillë emocionalisht bosh, që duan të duken që janë të fortë dhe plot? Kemi. Dhe janë këta fëmijë që rriten në këtë mënyrë. Për ta ilustruar më shumë edhe më qartë, do doja që të përfituronim dy kopshte. Në të parin, pronari ka ndërtuar një mur prej kartonit të lyer me arë. Nga larg duket madhështore, i shkëlqyeshëm dhe i pathyeshëm. Por ky mur nuk ka rrënjë. Sa po fry një erë fortë, apo dikush e prek aksidentalisht, pronari u lëret dhe sulmon. Sepse e di që nëse muri gërvishet, pas ti nuk ka asgjë, ka vetëm boshllëk. Ky është narcizmi, një imazh i brisht që kërkon mbrojtje agresive. Po në kopshin e dytë rritet një pemë lisi. Lisi nuk përpiqet të duket i përsosur. Ka degë të thyera nga stuhit. Ka lëvore të ashpër dhe donjëherë humbet gjethet. Por lisi ka rrënjë të thella. Kur vjen stuhia, ai përkulet, por nuk thyhet. Ai nuk dihet i kërcënuar nga lulet apo pemet e tjera rreth tij. Ai e di vlerën e vet, thjesht duke ekzistuar. Ky është vetvlerësimi i shëndetshëm. Vetvlerësimi i shëndetshëm është aftësia për të qëndruar në këmbë, edhe kur je i papërsosur, sepse e di që vlera jote vjen nga brendësia dhe jo nga lyrja me arë nga jashtë. Kjo nuk është vetvlerësim, kjo është ego e brisht. Vetvlerësimi i shëndetshëm e toleron realitetin. Mund të thotë, gabova, mund të mësoj, kjo më lëndoj, por nuk më shkatron. Nuk jam më pak sepse dikush më korrigjon. Pra, vetvlerësimi i shëndetshëm në këtë tabel ju e shikoni dhe më qartë, që vetvlerësimi i shëndetshëm e pranon gabimin. Gaboj, njerëzit gabojnë, por mësojnë nga gabimet. I pranon kritika. Kritika mua nuk më shkatëron. E pranojnë, ndoshta mund të bëj më mirë tjetër. Kufit, respekton veten dhe të tjerët. Por ego e brishti është narciste. Gjithmonë fajson të tjerë, ose mohon, ka bërë ndonjë gabim. Shqetëson, manipulon,
lua rolin e viktimës, përçmon, kontrollon narrativën. Ta janë narcisët, sepse të pranosh një gabim nuk dihet si mësim për narcisët. Ndihet si poshtërim, dhe kur një person nuk e duron dot të ndihet i vogël, i bën të tjerë të ndihen më të vogël se ai apo ajo. Dhe narcizmi nuk është vetëvlerësimi i shëndetshëm. Po për ta kuptuar këtë më mirë, ndoshta do t'rregoja një histori të shkurtër që ka nisë që titullohet Pasyra e thyer. Njëherë një mësues i kërkoi një nxënësi që kërkonte gjithmonë vëmendje dhe fyej nga çdo vërrete, çdo kritik, dhe i kërkoi ti nxënësit të shihej në një pasyrë të madhe. Dhe e pyeti, çfarë sheh? E pyeti. Shoh dikë të rëndësishëm, u përgjigj djaloshi me krenari. Mësuesi hodhi një gur dhe e theu pasyrën. Në 10 copa, po tani çfarë sheh? Tha. Djaloshi u mërzit dhe tha, tani shoh veten të thyer, të shëmtuar dhe të vogël. Mësuesi buzëqeshi dhe nxori djalin jashtë pra një liçeni të qetë. Shiko ujin, e tha. Çfarë sheh? Dhe i tha, veten time shoh. Mësuesi hodhi një gur në ujë. Uji u rrudh, imazhi u turbullua për pak sekonda, por shpejt u kthye përsëri i plot dhe i qetë. Vetëvlerësimi, i tha mësuesi, nuk është si pasyra që ku goditet të thyen identitetin. Ai është si uji i liçenit. Mund të kesh ditë të turbullta, të vështira. Dikush mund të hedhë një gur kritikash mbi ty, por ti e di që në thellësi betesh po i njëjti. Ti nuk kthehesh. Ti thjesht pret që qetësia të kthehet. Qetësia e brendshme e jotja të kthehet. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Vetëvlerësimi i shëndetshëm është që ti e di ku qëndron, ti e di vlerat e tua, ti je i ndershëm me vlerat e tua, ti je i ndershëm me veten tënde. Ti e shikon veten me vërtetësi. Por kur nuk mësohet empatia, kufiri dhe riparimi, ndodhin shumë gjëra. Empatia nuk shfaqet vetë, duhet mësohet, të modelohet, të ushtrohet, të praktikohet. Një fëmijë duhet mësoj ajo që bëjnë dikonte të tjerët. Një fëmijë duhet mësoj, emocionet e mia janë të vlefshme, por sjelljet e mia kanë pasoja. Një fëmijë duhet të mësoj, mund të ndjej zemërim pa shkatëruar. Një fëmijë mund të mësoj, mund të kërkoj falje pa humbur vlerën. Një fëmijë mund të mësoj, mund të riparoj pa u ndjerë më pak dhe më i vogël. Por kur kjo nuk mësohet, personi nuk zhvillon përgjegjësi emocionale, zhvillon mbrojtje. Dhe kjo mbrojtje mund të duket si mohimi i së dukshmës, fajsimi të tjerëve, justifikim i dëmit të shkaktuar, viktimizimi ku përballet me fajin, manipulimi për të shmangur pasojat, sulmi ku ndihet i ekspozuar. Po mësimi kyçësh mund të kërkoj falje pa humbur vlerën time. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne duhet të mësojmë që njerëzit, fëmijët, edhe gjithë njerëzit të kenë përgjegjësi, të marrin përgjegjësi, jo që ta hedhin fajin të tjerëve. Në një marrëdhënie gjithmonë ka që dikush mund të ketë më shumë faj se i tjetër. Në një situatë, në një konflikt, në një mosmarrëveshje, dikush mund të ketë 67% faj, dikush mund të ketë 30% faj, dikush mund të ketë 99% faj, dikush tjetër mund të ketë 1% faj. Por ne duhet të mësojmë që edhe ato 1% faj ta pranojmë, ta marrim përgjegjësi, kontribuam në këtë situatë
me të 1% tonë. Dhe ai që i ka 99% pa tjetër, që du të pranojë gjithçka. Po ne e dim që njerëzit e kanë më kollaj dhe më të thjesht për të fajsuar të tjerë se të marrin përgjegjësi. Sepse këto gjëra mësohen në familje, mësohen në shkollë, mësohen në shoqëri. Por një fëmijë me vevlerësim të ulët nuk është diagnozë, por mund të tregojë shenja të fushëve emocionale që ka nevojë për vëmendje. Për shembull, nuk toleron frustrimin, fajson gjithmonë të tjerët, kërkon të jetë qendra e botës, përqesh ose përçmon, nuk ndjehet faj të vërtet, është i sjellshëm vetëm kur i intereson, nuk respekton kufit, nuk duron kur të tjerët shkëlqejnë, viktimizohet kur nuk merr atë që do, reagon me zemërimin ndaj korrigjimit. Të gjitha këto janë shenjat që ky fëmijë ka probleme me vetëvlerësimin e shëndetshëm. Nuk ka vetëvlerësim të shëndetshëm. Por ka të gjitha këto probleme që mund të shkojnë, që janë shenja paralemërueshme që ky mund të kthehet në një i rritur narcist dhe me probleme në marrëdhëniet e ndryshme në të ardhmen. Por gjithsesi, edhe gjitha këto nuk tregojnë pra që fëmia është narcist. Këto janë shenja që mund të bëhen në të ardhmen. Po do thotë që këtu ka diçka që duhet trajtuar para se të bërë strukturë. Një strukturë narciste nuk krijohet brenda natës, okay? Formohet kur një person mëson se për të ruajtur vlerën e tij duhet të ndihet mbi të tjerët, të mohojë britshtësinë, të shmang përgjegjësinë, të mbrojë imazhin me çdo kush. Prandaj kjo temë sot nuk është për të fajsuar ndonjërin këtu apo ndonjë fëmijë apo ndonjë mësues. Është për të kuptuar, sepse shpesh pas kësaj ka pasur mungesë pranie emocionale, të rritur të mbigarkuar që nuk dinin të rregullonin veten, dashuri që nuk dinte të shoqëronte emocionet, nevoja emocionale të pa adresuara. Dhe kur kjo nuk trajtohet, nuk zhduket, transformohet, por ne duhet ta zgjidhim këtë çështje. Do ta zgjidhim me edukim, me edukimin për dashuri. Rritja me dashuri nuk është lejimi i gjithçkaje. Rritja me dashuri nuk është mangja e çdo vështirësie. Rritja me dashuri është edhe i vlerëshëm, por jo superior. Rritja me dashuri do të thotë mund të gabosh dhe prap të jesh i dashur. Rritja me dashuri do të thotë që emocionet e tua ka rëndësi, por edhe emocionet të tjerëve kanë rëndësi. Rritja me dashuri do të thotë që dhimbja jote nuk të jep të drejtën të lëndosh të tjerët. Rritja me dashuri do të thotë riparimi nuk të bën të dobët, por të bën njeri. Atje fillon vetëvlerësimi i vërtet. Jo në admirim, jo në kontroll, jo në superioritet, por në aftësinë për të qenë i vërtet, pa shkatëruar të tjerët, për të ndjerë i mjaftueshëm. Dhe ky është vetëvlerësimi i shëndetshëm.